Ju si e gjykoni Tiranën sot? Nga si arkitekt dhe si pse jo si studiues dhe si artist. Si e gjykoni Tiranën sot? Un kam jam shprehur, kam shkruar vazhdimisht për këtë problem. Ju e koncentruat problemi, Tirana. Është më rëndësishme. Po, jo, një rregull prit më lehtë shprehem. Po tjetër. Nuk janë kështu fenomenet. Fenomeni është shteti. Praga vepron si që veprojnë tërë Çekoslovakin. Varshava ka regula me tërë Polonin. E kështu të tjerat Kopenhageni ka regullat e veta me tërë Danimark. Pra, ne jemi një katastrofë, jo vetëm për Tiranë, për tërë Shqipërinë, duke fillu nga Shkoda dhe në Sarandë. Ate që kemi bërë në me Sarandë, nuk e ka bërë kush. Me Ksamilin, me Bregdetin, me Vlorën, në mënyrë të veçantë me Dushin, me Tiranën. Ne po çvendosen dhe po bëhet një shtet i gjatë pa kuptim. Me mira, dhjetra mira, banesa, anës autostradave. Kjo nuk jetë, nuk lejohet në asnjë vend të botës. Kjo tregon një anarhi, kjo tregon një munges ligjesh, kjo një munges profesionale të theksuar. Ne kishim një pampësie. Ne kishim një bulevar të mrekullueshëm, më të bukurin në Ballkan dhe e prishin arkitektët. I referohesh dëshmorëve të kombit? Po, sigurisht, dëshmorëve të kombit me tre ato kullat. Pra, kryeministri ishte inxhinier arkitekt. Arkitektët që i bënë ishin arkitekt, e mori vendimi kërëteja e Tiranës, e mori vendimi këshili teritorit Republikës, shkatruam një gjëtë jarë zakonshme që kishim. E, atere u dhanë disa sinjale për shkatrimin, dhe me thënë rrethimi Tiranës me ndërtimet në tërë rrëfeqartë, zbriti tër fshatit, tër komuna, tër qytetet e vogla, buqizë, po këtë rike këtu, nuk kam e shtetë, nuk kam e Shqipëri. Dhe ju referova Tiranës. Po. Është një treta. Jo, sigurisht. Po, edhe u dhanë dy sinjale. Kullat, u shkatru bulevardi 30 metra larkë për e ministrisë, edhe u dhanë dhe një godi në parkun e madhë, shkolla Wilson. Po të shkosh sot, nga një janë bërë 20 impjante të mëdha, gigante. Parku është zvogëluar në 50% edhe po vazhdon të marrë fund. Pra, këto gjëra nuk i bën njeri në bot. Parqet, lulishtet, janë katedralet e njerëzimit. Nuk mund të prekësh. Unë vajta në Paris në 92-shin dhe në atje në Jardin de Luxembourg ku kisha bërë fotografit dhe kisha fotografit me vetë, nuk ishte lëvizur asgjë, as guri. Dhe në rastet pak në praktikën, përsa unë e kam ndjekur në kryeqytetet e Europës, kur ti dëshiron të shpinë tënde, pallatin tënd, ta ndërtosh më të lartë, më të madhe, je detyruar të ruash, kam parë praktikisht, nuk e di nga pikpamja ligjore, po muret anësore, pallate që po ndërtoheshin mbi themelet e ndërtesave të vjetra historike, muret anësore pa u prekur. Po, sigurisht. Dhe kështu që Tirana ka marrë fund, sepse tash nuk lëvizet dot, nuk qarkullohet dot, nuk qarkullon ajri. Nuk folët me emra konkret deri tash, zoti Velo. Në rastin e Tiranës, krye bashkiaku de facto akoma i deri tanishëm, ka përgjegjësi në politikë bërën e ti për këto vite të gjata pune dhe faktin që ka lejuar betonizimin e Tiranës? Po, sigurisht, Edi Rama ka përgjegjësi, por duhet jemi të sakt, ta thash, ligjet u vendosin për para Edi Ramës. Pra nuk ka përgjegjësi Edi Rama? Ka e përgjegjësi Edi Rama. Ka e përgjegjësi, por ligjet u vendosin para Ramës. Në kohë në tre bashkitë që ishin demokrate, u morën tërë vendimet, tërë godinat e larta, mënyra se si jepeshin parcela private, mënyra se si... Fakt, ndërtimi ka lulzuar gjatë periudës legislativit, po e quajm Rama. Sigurisht, po. Pa mërësisë të tërë, kjo është e vërtet. Është KKRT-ja e zotit Rama që i ka... Po një kosisht Rama u mundua të bëjt disa gjera pozitë. Që janë? Seria e madhe konkurse ndërkombëtare. Për qendrën e Tiranës. Për të gjitha, nuk është vetëm qendra, janë 13 konkurse. Për qendrat e për rrugët, për objektet veçanta, për hotelin, për godinën, janë shumë. Kjo ardhja e arkitektëve tuaj është një gjë e rëndësishme. E dyta, këtë praktikë që tham, pra, që të ruajmë traditën, të ruajmë praktikën europiane.
Po, sigurisht, po, për para ati nuk ishte asë një konkurs në ndërkombëtar. Bile dhe tani, për mua, për dhe dështoj në dy konkurset që bëri parlamentit, ka dështuar dyja. Për mua. Sigurisht. Pra, po bën sistemin e rrugëve. U mundua të asfaltoj rrugët mbi trotuaret, atë parkun që po mbaron tashi atje ke muret e Kalas, që ka filluar që nga ura e Tatë Lejoj bëhet edhe një ndërtesë e madhe në parkun e Tiranës, të cilit juve ju referuat. E keni parasysh aty ku mbaron Garda, është bërë një ndërtesë e madhe, është ndërtuar edhe debat mbi të. Po. Janë bërë shumë ndërtime pa kriter. Dhe nuk arin do të kuptosh, në më thënë, sepse një nga gjërat më të këqija, më të rënda që u bë, ishte pushtimi hapësirës të shtetit. Kjo është problemi. Dhe gabimi kryesor ishte dhënja e kompetencave komunave për të dhënë leje ndërtimi. Komuna Dajt, komuna Selit, komuna këtu, komuna Je pa i 6-4, 10-4, 12-4, që ndërta u që atë dojë. Pra, nuk bën këshu njeri në botë. Këto u bën qëllimisht. Në shi gjukomi, nuk të stabilizohet situata e Tiranës përsa... Kjo gjë nuk regulohet dot, e para, e dyta, gabimi madh i rëndësishëm që nuk e diskuton njeri, është ajo që duhesh e ndërtuar në 20 vjetë, u ndërtuar në 20 vjetë. Do me thënë tani, gjithë industria e ndërtimit është blokuar, sepse janë ndërtuar tepër. Janë rreth 20.000-30.000... Qa do i sugjeroni si arkitekt me përvoj kryetari të rritë bashkisë Tiranës, Zotit Lulzim Basha? Qa duhet kishte parasysh për Tiranën nesër? E para Basha duhet krijoj një staf të mirë, që unë dyshoj se nuk do të abidot. Jo, nuk do të abidot. Ka ndërtuar gjatë fushatës ti një... Në regull, jo këshiltarët, e ka mallin për stafin teknik të arkitektve, të byrosë arkitektve. Dyshoj që nuk do të bete. E parë... Se para gjykoni? Nga cili arsye? Sepse shof gjithmonë kam parë mënyrë se si veproj për dëra për parë. Zotë i Basha që ka dhe një dimension personal të... Një minut, ishala nuk jetë këshu, ishala pa unë... Më pyete, sepse nuk mundesh e për dheja të mbusht e parkun rinia me godina, e të më thua është i mua sot që, urdo, po të më kishtë edhe një shëmbull pozitiv, e mbusht i Tiranë me baraka. Tash nuk janë. Nuk janë, po i prishi Edi Rama. Fakt, jo Zoti Rama, ka qenë Zoti Meta dhe Zoti Majko që i kanë prishur. Jo, jo, filloj. Zoti Rama nuk ka qenë. Pa si s'ka qenë, pa i e filloj. Po i dini që pushteti që ndror mund ta. I fotografoja gjitha, lanën, rama e prishë, edhe parkurinia. Mu rezulton që edhe vendimi është marrë nga kryeministri atërshë. Pra, u parë, nese, mirë, e lem këtë. Okej, po e pranojme... Jo, ka rënësime ti, sëpse janë dy kandidat, janë dy politikanë kundërshtarë. Është kjo e para, e dyta që po në digjoj unë që më shqetson shumë, është që kritikohet rama që dy vjetit e fundit nuk ka dhe në lejë. Dhe thuet që, sa të vi Basha do jetë në lejët. Po dhe leja, shkatrimi shkon më tepër, ti e kuptonë. Këtu është problemi. Të ndërtusit e për dësë duan leja. Kjo varet në vullnetin dhe përgjësin e Zotit Basha nëse doja ja, po tjetër. Po, po, janë dhënë premtime në televizion thuhet, a i toj që kam dëgjuar unë. Ka folur për legalizime, nuk ka folur për leje të ndërtime. Për leje ndërtime, thonë. Bizidojt për lejë ndërtime, Shkodra ka dhenë dhe është mirë, dhe tani me ardhjën e pëdës, lejë ndërtimi do jepen që nuk janë dhenë 2 vjetë. Në qofë se do bëhet, gjithë do jetë katastrofa përfundimtare. Në Tiranë nuk e kundër tonë më. Ne po flasim, sigurisht duhet të dëgjoj, Zotë i Basha, edhe për shkakun që ju keni eksperiencë dhe... Sigurisht ju, mereni Zotën Basha dhe dëgjoni, më pyjtë e mua unë të dhashë përgjigje ti më nuk të tash. Po e thoni, jepni mendimin publikisht edhe po sugjeroj si gazetar, moderuesi emisionit, që Zotë i Basha duhet të dëgjoj, mendimin të tuaj. Sigurisht, unë këtoj që po t'i thomi kam lexuar, nuk është e i shpika nga mëndja. Mund mos jenë të vërteta, unë kam dëgjuar që Rama nuk bëri mirë, thonë që nuk valeja dhe të shi do vi Basha do ja plejë. Unë po t'i thomi,
dhe i këshilloj mos jap leje. Po dhe leje është katastrofë mori fume. Do të bëjt planin urbanistik Tiranës, pastaj... Qarë plani, plani ishtë bërë, bu. Jam pagu gjitha to milion e euro. Pa. I bën Zviceran. Basha ka thënë do bëj plan tjetër. Unë këto gjëra nuk e kuptoj dot. Nuk mund e zhjo kryetar bashkije i vjen të ndrojt. Zoti Basha, për sa ka folur dhe tashi, nuk e ka par sfidantin e ti si, si armik, bile ka folur publikisht, nuk e di sa e vërtet mund të jetë jo, sigur e gjithse cili është në raport me opinionin publik, në rrasë se nuk do ta konsideroj planin urbanistik Tiranës për qëllime politike, sigurisht duhet të reflektoj. Gjithse cili dhe në fund politikani e ka me votën, Gjyqin e ti. Po, sigurisht me votën, po je shtete e pare tona, nuk janë pare të politikanëve, se unë gjova dhe ministri në teritorit në i televizion, ke Baba Ramua që tha që do të kthej më sheshin mrapsht. Edhe unë folja në televizion e tha që shky ministri, si mundet të thua që do të aprishim sheshin, si qishte. E ka thënë ministri, orësut një. Ke Baba Ramua, pyet Baba Ramua, një pyet e ke Baba Ramua, ka thënë këtë gjithë po të mune, kam dëgjuar vetë. Ata mund të bëjnë që duan, unë nuk di, nuk mund të konceptoj se si mund të prishë i zoguzi, nuk mund të prishë. Unë po e marë të mirë qënë që ajo nuk ishte e mirë, okej? Okay? Jo, dhe për sytë e mirë dhe për prakticitetin nuk ishte ajo që është sot. Sot është shumë praktike zoguzi, si për atë që i jep makinë, si për atë qytetarin që i jep makinë. Pa jo, nuk u futë në funksionim që të shifnin prakticitetin e. Në fakt, nuk e imagjinon ti, po ajo duhet futi. Nuk ju vriste syt ajo kodër betoni aty. Ajo kishte një gjë që të gjitha si si po jo, ajo kishte atë që si ka në gjithë bota që çdo drejtim ditën në nuk përzgjeshin. Kurse ti e shef ti bëhet atje ke ajo. Po është më praktike, mua un si drejtues automjeti ndihem më praktik me atë rrotullimin aty. Po ti shef, po nuk e provove në një ratë tjetër. Jo, po flas për estetikën e asaj tjetrës. Mua si qytetar më vriste sy. Pa jo ai mal betoni aty. Ajo pa jo tjetra që u bë tash më poshtë, nuk është mal beton? Ura. Po, më poshtë. Ajo ura. Po ura, po nuk është mal beton? Po nuk është mund brenda qytetit, është jashtë qytetit apo jo? Nga pikpamja arkitekturore. Okay, mendimi im sigurisht edhe unë isha që ishte me kolonat, mos ishte masive, pa jo e bën ata që e bën, nuk e bëra unë. Domethënë dua të them që unë dua të respektoj kolegët, gjithë problemi ishte përderisa ajo u b duhet të ishte vënë në funksionim. Dhe pastaj të shifeshin konkluzionet. Nëse nuk ishte mirë, mund të prishe. Po jo të prishe i pa u futur në punë, këtë duhet të thamë. Okay. Qofse ishte kesh? Kjo mendim profesional duhet konsideruar në pikpamje teorike, pa tjetër. Po, sigurisht, teorike. Praktika është... Okej, okay, do më interesonte të riktheheshim ke nevoja e katarsisit në art dhe kulturë. Pra, duke marrë shkas nga Zoti Këngoli, pa marrësisë të tërës, problematikës që është e mirë kuptushme për atë që ka pasur eksperiencën e dëshmitarit, duke qënë kolegë, sigurisht kërkon një kuraj e gojatë madhe të bësh atë që ka bërë të pak të në Këngoli, pastaj mund të arim në nivellet të tjera. Tashmë debati është i hapur, po shkruhet në shtypin e shkruar, po flitet në studio televizive, si që po e boni dhe ju personalisht në studion e Nesër TV. Si do ta sot kishte edhe një kolegu i juaj prej artit dhe i kulturës, zoti Sadik Beku, një shkrim pas opinionit tuaj në të njëjtën gazetë, dhe zoti Sadik Beku do të jetë edhe në këtë studio do të sjellë mendimin e tij në raport. Ju e gjikoni pozitive këtë debat të ndërtuar dhe nëse do shikoni me sy të së nesërmes, besoni që do të funksionojë një lloj katarsisi brenda artit dhe kulturës, po themi që është pjesa më elitare e shoqërisë, sigurisht duhet të jetë edhe avanguarda, edhe në këtë plan, si e gjykoni? Po, unë gjykoj që kjo shumë është pozitive, Këngoli bëri mirë që e qeli, edhe gazetat që e mbajten, sigurisht që gazetat e mbajnë edhe për qëllime komerciale. Po s'ka, asë një fenomen po, nuk është një dimensional. Po, sigurisht pra mirë, nuk të thash një gjë, lem të mbaroj mendimin. Dua të thom që janë disa tema që ata i përsitin çdo 2-3 vjetë, si vrasja e kryeministrit, ato me generalet, po janë thënë, së thënë, është shkruar i marrin prapa do materiale i botojnë. Këtë duhet të thonjë, kurse këtu janë materiale të reja, këtë duhet të thonjë. Domethënë, nuk është si ajo përsëritje, pra është më intelektual debati i ngritur tashmë. Më intelektual dhe prek probleme. Pra është pozitive. Kurse ajo pyetje juaj e dytë,
a do të generoj këtë të tjerët, unë nuk e besoj. Sepse, për deri sa, unë jap shumë rëndësi rastit drejtëroa gollit, për sa, deri sa drejtëroi, për 20 vjet, nuk ka kërkuar falje, për deri sa sekretari përgjithshëm kujti mbuza, ishi lidhur kryesisht, a i meri me Ministrinë e Brendshme. Nuk ka kërkuar falje, po vazhdon të sulmoj, ata janë në pozicione sulmi, nuk janë në pozicione ndjesë. Unë nuk besoj se do të ketë shumë raste që si puna. Fakti që debati sot është më i pastër, qoftë mund të përdorim këtë term, se sa të shkuarit ju vetë e thatë, sigurisht mund të, tashmë ju e dini që është ndërtuar dhe një institut i financuar nga shteti, i cili ka për detyrë me ligjë të sjellë në vëmendje të publikut studime për krimet dhe pasojat e komunizmit në Shqipëri. E dini një gjë të tillë apo jo? Jo, sigurisht e di, po nuk po shoh asnjë punë aty në institut. Dini unë një punë? Po, një pjesë e këtyre punës, sepse instituti në informacionin tim nuk ka më shumë se një muaj jetë dhe janë punësuar jo më shumë se 15 veta. Tashmë një pjesë e goxha, 15 veta janë goxha. Një pjesë e tyre kanë ardhur edhe në shtyp. Po, të studimeve të caktuara, drejtori i këtij instituti ka qenë ndër të parë që ka ardhur në këtë studie në raport me këtë debat, solli mendimin e tij, edhe sigurisht u zgjerua edhe për shkak të institutit, emri Zoti Agron Tufa. Po, Agron Tufa. Unë deri tani nuk po shoh asnjë produkt të këtij instituti, dyshoj se gjithmonë muaj jetë. Ë? Një muaj jetë. Sa të ndërtoi. Në rregull, në rregull, nuk është problemi, ne po presim, nuk është unë po thom që dyshoj që të gjitha këto lloj institute përdoren për manovra politike dhe personale. Këtu është problemi. Po njeriu nga, do të them, politike dhe personale. Ja sepse u a thash ti gjë, sepse nuk e di a keni shkruar, e keni lexuar, un kam bërë një artikull të madh, dy faqe ke shqipi, shoqata e përndjekur politike, antikomunizmi dhe shoqata e ish përndjekur politike. Është ndarë shoqëria, për fat keq. Ka disa vjet. Dhe thom që ata janë ajdut, Kurt Kola është një ajdut ordiner, ata tjerë bashkë me të, shoqet e ti, shokët e ti, kanë vjedhur apartamente, kanë vjedhur me qindra miliona dhe ka bajt kontroli shtetit, kanë shkojtur vetë për njëri tjetrin, dhe Kurt Kola për atë Eqem Kavaja për Kurt Kola, vith njëri, vith tjetrje, dhe asjeri nuk i bën gjë, këtu është problemi. Ka pas institute, vazhdojnë të jenë instituti, është instituti. Jo, janë ojë fruta e organizimit të tjerë. Jo, është instituti atje ku ishe shëqata. Është instituti. Që drejton Zoti Simon Mirasa në zgjë? Po, i kam thënë të botoj listën e emrave, kush ka marrë apartament, nuk e botojnë. Është gjë me e thjeshtë. Po, një minutë, sepse një apartament bën 60 milion. Dakord? Nuk e botojnë disë. Ju e dini që në basë ligjës... Sepse qëfarë më dhanë mua apartamenti dhe më thanë maksi ta vodhën. Si ma vodhën, i thash, po ja, e vodhën, thë. Si orë e vodhën, kush e vodhën? Instituti, më tha. Edhe ju nuk e morët apartamenti? Jo, qëne, as studio, as apartament, as gjë prej gjëje, as... Ju banonin e shpekin tue private? As nuk u respektua ligji konfiskimet. Të tjerë të morë, maksi jo. As konfiskimet, as studio, as shpi, as nga shoqat. Pra, edhe këta ashtu do bëjmë. Kam një eksperiencë të gjatën me të, janë ajdu të tërë. E kam thënë shtyp, jo, e kam thënë, dhe nuk u përgjigjin. Nuk u përgjigjin. Termi ajdu të mua personalisht duket i tepruar, sigurisht raportet, unë nuk pretendoj që në shoqërinë shqiptare gjejmë puritanizëm, po... Sigurisht duhet... Si puritanizm kur të të madhe një 60 milion mërgjët, një se së të kuptoj. E vendosën, tri ere kanë vendosur, dhe maksi e ke emri një pari... Pra kanë marrë të tjerë, ishte persekutuar. Po, sigurisht ja dhanë ati, sepse a i të 5 milioshin. E kuptonë, unë nuk ja jep nja. Do të t'i thomë gjitha gjera të ashti. Janë me... Jo, po ti e ke parë, Kurt Kola doli në atë, ke Top Channel-i, ke ata, ke emisioni. Duke dhënë 300.000 lek një falso, një vërtetim që ka qenë i dënuar. Doli këshin me kamerat fshet.
Pra këto janë të dokumentuara, nuk janë lafe. Dhe asnjëri nuk bën asgjë. Dakor? Kështu që si këto, do edhe ky besoj. Sigurisht, situata pa dyshim në shoqërinë zhvillim është problematike. A problematike për të vjedhur? Është problematike, ndoshta dhe vjedhja mund të ndodhë, por në raport me konceptin ligjor... Po e vjedhë shumë, tu është problemi, ne kemi marrë fund se vjedhim çdo gjë. Sepse njeri u ndershëm quhet idiot. Ju, teraj dutët janë më të respektuar. Në shtëpinë tuaj private? Unë banoj ke shtëpi e vllajt. E vllajt, keni një vilë më gaboj? Jo, jo, nuk është vilë, shtëpi janë motrat, jam dhe unë, por pronë e vllajt e Piro Velës. E ka blerë që në fillim dhe nuk është prona ime, unë nuk kam një metër katror. Sigurisht është rast. Pa dyshim nuk mund të zgjidhet në format të këtij, po sigurisht mund të investigohet për ta parë. Kush investigoj, ata të investigojnë. Në batë unë vajta, vajta ju kërkova lek bashkë me Virgjin Mushin për të botuar ese për komunizmi, shqip dhe anglisht. Nuk me dhamë lek. E botova pasaj dhe më ftuan në Cornell University, shoqatat e studentëve të Amerikës më ftonin, këta nuk më jepnin lek të botoja librin. Po pse ja u bëjnë ju këtë gjë? Mirë, ja sistemi diktaturës. Ja sepse ma bëjnë, sepse unë ju a thonë të gjitha gjërat. Këtë gjua në njëri kje? Pa kompromis për. Jo, s'ka pun kompromisi këtu. Qëtë kompromis? Jo, pra, nuk jeni njëri asë një loj kompromisi, nuk e njëri kompromisi në raport kompromis? Me të vërtetën tuaj. Shdo të thot kompromis? Me ajdutin dhe me... Në fakt, ha? Kompromisi është dimension human. A, dimension që unë t'ja 5 milion ati që t'mja pëshpin? Jo, kompromisi ha? Nuk do të thot të bësh alish verishtë. Kompromisi pra, është... Ata janë shumë arsye që nuk e duan Maxin, një nga arsyet është se Maxi është jaft. Pa bëjnë gjelos për aftësin tue. Sigurisht. Sigurisht. Jo, do ti e mban mend, ti e mban mend Zydi Moran. Sigurisht është. A pra, a pra. Që u zhun me grushta në lidhje, që u kap me drogë në Itali, a i komandot të atje. Nuk u vërtetua droga. E nëse u vërtetua, su vërtetua, u kap a i mira, unë nuk u kap në jetë. Këte nuk e merë në konsiderati, pëse u kap i zhudiu? Kjo duhet marë në konsiderati, për nuk përbën fajtori në rrasë. Jo, nuk bën fajtor, për nuk bën asje gjë faktor, për kur ishën komitet ekzekutiv ka vjedhë. Kur ishë qatë ka vjedhë. Asje nga këto nuk merë të konsiderati. Edhe i vajta atje për para, për libri dhe nuk më dha. Edhe i efte libri para Shane Budës për Budalesh, për poezici. Nese, në më thëmë janë janë shumë faktor, janë shumë faktor. Jo, jo, një minut. Kjo gjë ka filluar që në spaç, do me thëmë, unë i kam shkrojtur të gjera, burgjet tona kishin shumë probleme. Burgu politik. Pa dyshim. Ashtë. Ne ishim 1300 vetë. Kishe probleme burgu jo në jashtë, jo më i juaj brënda që... Po pra, po a ishi ishte jashtë reflektoj brënda, a ishi ishte jashtë reflektoj brënda. Ishi 1300 vetë. Nga këta, se unë atër kam kërkuar, që nuk e bërë asnjë shoqat, kush ka dënim thjesht politik, dhe kush ka dënim ordiner, plus politik. Vithte, pasa e dinte, shante ke e tusi, e vinte ke politik. Kështu ishin shumica. Po nuk dënoheshin më shumë kur për politikë se sa ordinerë? Sigurisht, po atje nuk donë të shkonte Bulqiza, i vinte kam politik, edhe familia thonte e kam djalin politik. Gjatë diktaturës? Po pra, po, po. Po nuk e pëson të gjithë familia, nuk internohe gjithë familia kur dënohen politikë? Unë po të thomë, vithe në dyqan, po të tja pras konkret. Vodhi në skrapar, mori kamionin, t'ikte, në më thënë t'ikte nga Dibra, e kapën. Dhe e dënonin, ajdut, edhe kalim kufiri. Edhe e sidhin politik. Ky ishte ajdut i thjesht. Ajdut në bëndet një trektit thjesht. Në falë një nëtë. Ishte një gjometr që ishte. Ishte ke pasurje shtetit. Kishte vjedhur një 2-300 mil lek nga rogat e punëtorëve. Ata vajtën të shtun, a je mori vesh të djel në pora dec, kaloi klonin, vajti ke kushrinjt e vetë atje. E të kalzuan ata, e sol. Ky ishtë politik. E kupton, jo, Kurt Kolak, Kurt Kolak, është dënuar për vjedhje kuponash. Pra, këta njerës,
dominonin spaqin, dominonin kampin, ata jave sot dominojnë shoqatin. E kupton? Sigurisht që ke realitet i vështirë për ta... Jo, sepse ish fare e thjesht, fare e thjesht. Edha që thjesht fare e thjesht, jo, jo, një minut, unë e shkrojta në artikull dhe qeveria e mori parasysh, do me thënë, prandaj ishin ato kontradiktat ke Ministria e Drejtësisë. Duhet shoqatat të nxirte listat. Kush është thjesht politik morxhotni dhe kush është vrasës dhe ka kalu kufirin dhe e ka sjell Jugosllavën dhe ish politik. Kush është ai dut? Pra ju sugjeroni hapjen e dosjeve të ish përsekuturave një herë, pastaj të bashkëpunëtorëve. Po sigurisht, po këtë kjo duhesh e bërë që në 90-ën. Sigurisht. Kurse këta njerëz kanë marrë shtëpi. Kanë marrë të gjitha gjërat. Këta njerëz ka një urejtet madhe për intelektual, një të veçantë për Marxin, se unë u a them që ju jeni këta. Asnjëri nuk a thot, Visari nuk a thot. A Sfatos Lubonja, ke pa një artiku? Jo. Ka shkruar në Lubonja. Jo, jo, dua të thomë këti gjë, që unë u a kam thënë, me qenë se më pyete pse mbajnë këtë qëndrim ndaj teje. Se jam i vetmi që u a kam thënë këto problemi që janë real. Great. Ok, sigurisht, historia e dikuj që ka hequr një jetë të tërë në regjimin e diktaturës, pas hekurave, e sigurisht drama e burgut madhë, është e vogël në raport me dramën e burgut vogël, që është dramë më e madhe, në momentet caktuara dhe tragjike, nuk mund të zaurohen të ndërruar televizikues vetëm në një emision televizit. Tashmë është ndërtuar një debat publik, Zoti Velo është protagonist i saj, edhe fakti, edhe ky fakt e solli sot në studio, ne do ta vazhdojmë në tërsi, sigurisht në mënyrë modeste, por konstante, për të kontribuar në atë që cilësohet si nevojë një katarsisi në art dhe kulturë. Pa të kaluar sensin e masës, sigurisht. Janë vetë protagonistët cilët vinë në studio dhe sjellin opinionin e tyre. Sot e bëri Zoti Max Veli, i cili shumë shpejt do të shkruaj edhe në shtypin e shkruar, do ta vazhdoj të debat dhe jam plotësisht i bindur që ky debat do sjellë dhe pena të tjera, të cilat do të vinë edhe në këtë studio, duke shpresuar që do të kemi jo vetëm një ndjes, por do të ketë edhe ndjesa të tjera, kjo do të pastrojë, siç e tha dhe Zoti Velo, vetë ata në radhë parë do të do ndjehen më të lirë, por dhe shoqërinë. Pra, në një farë mënyre, për të ndërtuar perspektivën tonë më të mirë, le të bëjmë llogarit me të shkuarën parajsa mundemi në nivel moral, sigurisht. Ju falenderoj Zoti Velo që ishit në studio. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që ndetët me ne dhe ju uroj një natë mirë.